Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në program. Përpara disa ditësh, datë 1 më saktë, ditën e gënjeshtrave, një ngjarje as pak e gënjeshtre, as pak e trilluar ka ndodhur në Shkodër në prezantimin e prefektit të ri. Kryetarja Voltana Ademi është përplasur me drejtorin e policisë Endri Xhafon. Në fakt, situata në qytetin e Shkodrës ka precipituar muajt e fundit nga një situatë relativisht e qetë, status quo, me sa duket kjo status quo është prishur mbas arrestimeve atje të grupit të bajrave dhe situata është vërtet një bilanc mjaft i rënd 9 të vrarë në 9 muajt e fundit. Përveç kësaj, situata e Shkodrës që gjen pasqyrim, besoj keni ndjekur dhe lajmet e A2CNN gjatë ditës sotme, edhe në klubin e futbollit Vllaznia, ku trajneri ka refuzuar të marrë pjesë, ndërkohë që po sot është zhvilluar një proces gjyqësor në ngarkim të 2 personave që akuzohen se kanë kërcënuar ish trajnerin e Vllaznisë Endri Xhafon, pra një situatë kaotike e rendit në qytetin e Shkodrës. Përveç kësaj, kjo situatë përkon edhe me krizën politike ku ndodhet vendi për shkak të djegjes së mandateve nga opozita. Pse i lidh të dyja bashkë? Sepse Kryetarja e Bashkisë së Shkodrës, bashki e madhe, vetmja bashki e madhe që u fitua nga opozita është zonja Voltana Ademi, të cilën kam kënaqësinë ta kem sot në studio. Zonja Kryebashkiake, mirëmbrëma, mirë se erdhët në program. Shumë faleminderit, edhe mirë se ju gjeta. Faleminderit edhe për mua është hera parë në fakt që vi në këtë studio dhe më pëlqen edhe ju uroj suksese. Shumë faleminderit, besoj do t'ju kemi sërish, unë do doja shumë t'ju kisha si kandidate, po do t'i rikthehemi kësaj pak më vonë për të parë nëse ju do të rikandidoni apo jo për Bashkinë e Shkodrës. Mbetemi pak tek ajo që ka ndodhur në datë 1 prill, ishte prezantimi i prefektit të ri të Shkodrës, është diskutuar për çështjen e rendit atje, ka qenë i pranishëm ministri i brendshëm Sander Leshaj dhe drejtori i përgjithshëm i policisë Endri Xhafon, dhe ju jeni përplasur me të. Pse? E keni sqaruar që ka qenë një gjë që unë kam folur në fakt, por ndoshta vlen që të shfrytëzoj hapësirën për të, po themi, për të ripërsëritur atë që në fakt unë thash atje dhe që mendoj ishte më e pakta që unë mund të thoja, për aq hapësirë sa kishim ne për të diskutuar në një takim që s'kishte këtë qëllim në fakt. Duke pasur prezent ministrin e brendshëm, por jo vetëm, ishte drejtori i përgjithshëm i policisë, prefekti i ri i qarkut të Shkodrës, kryetar të bashkive, kolegët mi aty, drejtori i ri i policisë qarkut të Shkodrës. Kryetarët të bashkive që janë në qarkun e Shkodrës, pra sepse nuk është vetëm bashkia, po sigurisht. Të gjithë ne bashkë. Një bashkia më e madhe, po. Unë në fakt gjeta një moment edhe me qetësi, edhe me shumë korrektesë besoj, mendoj me përgjithshmëri, sepse dikush duhet të flasë dhe në momentin që askush nuk e bëri prezent, ministri në fakt e ciku në fjalën e tij, e ceku këtë problematikën që ka Shkodra. Mendoj që ishte e vlefshme që të paraqisej një shqetësim qytetar që ekziston, që lidhet në fakt pikërisht me situatën jo të mirë për sa i përket rendit dhe sigurisë, edhe ajo që më shqetësoi dhe më ka shqetësuar është fakti që pikpyetjet lidhur me përgjithshmërinë dhe për angazhimin e strukturave mbi situatën në fjalë. Dhe nuk po flas vetëm për ngjarjet e fundit, po flas për ngjarjet e një viti, më shumë se një viti, me 13 janar kemi filluar problematikat, po themi. Dhe fakti me gjithë shpresat edhe me gjithë mbështetjen, mendoj edhe pozitivitetin, sepse strukturat kanë nevojë që të kenë pozitivitetin dhe mbështetjen e njerëzve, të strukturave shtetare, vendore gjithashtu, fakti që nuk ka edhe po themi të lançuar një përgjithshmëri që në fakt vihet re, duhet të vihet re nga institucione si Ministria e Brendshme, sepse ajo që më ka vrarë shumë kanë qenë pikërisht deklaratat e ministrit, gjitha me vend që në mënyrë korrekte të paraqes shqetësimin, duke thënë që besoj që nuk është rasti të themi që nuk na takon askujt, me këtë na takon dhe ne, duke bërë vetëm pjesë në kuptimin qytetar, por edhe përgjegjës, institucional, pikërisht, sepse na takon në një farë mënyre, të thoja që kjo nuk duhet jetë kështu, ne nuk mund ta lëmë situatën të precipitoj dhe ta lëmë të shkoj drejt larjes së hapeve, ku njerëz të caktuar për një arsye apo për një tjetër marrin hak apo angazhohen në akte të tilla. Dhe mendoj që shteti mban një përgjegjësi për këtë. Zonjë, njerëzit që kanë hesape me njëri tjetrin është një gjë, sigurisht detyra e shtetit dhe si kujdestari i shoqërisë është që të mos lejojë që këto gjëra të ndodhin. Por kjo është njëra anë. Njëra ana tjetër është kur krimi arrin të ndikojë, të influencojë punën e institucioneve shtetërore në favor të tij. Një nga gjërat për shembull që ka çuar në krizën e fundit politike në vend është se opozita mendon që krimi
ka influencuar rezultatin e zgjedhjeve. Tani duke e ulur pak, se do t'i rikthehemi kësaj më vonë në program, duke e ulur këtë në një nivel më lokal, totalisht lokal. Ju keni thënë një deklaratë të fortë, ku keni thënë se janë përdhunuar drejtuese femra nga krimi, dhe kjo ka quar në Endri, ta sqaroj. Ma sqaroni pak. Ta sqaroj pak për të catën herë. Më bë një pyetje dhe u përdor nga gazetarët në fakt kjo fjalë. Edhe unë ajo që ju përgjigja është, ne përdorim në Shkodër një fjalë përdhuni. Përdhuni do me thënë edhe dhunë, të përdorësh dhunë, po edhe të ta marrësh me dhunë. Ka disa nocione. Apo të diktosh përmes dhunës vendimarrjen. Dhe sepse kaq ka në dorë ai që influencon. Dhe janë interesat apo dhe kriminale. Dhe ne flasim për dhunë në procesin e zgjedhjeve. Zonjë, e kuptoj. Ju doni të thoni me këtë që nuk keni dashur të thoni që ka pasur akt seksual të përdhunshëm, pra përdhunim, por ka pasur për nuk ka lidhje. Biles, ndoshta ja vlen që të transmetohet edhe një herë ajo çfarë un kam thënë në ligjërat e drejtë. Janë dhunuar drejtues të institucioneve, un kam thënë që po. Janë dhunuar drejtues të institucioneve. Kjo më intereson. Sigurisht ajo do më interesonte po t'ishte, po unë e kapa më një herë thelbin që ju thoni, me sa e njoh sa do pak të folurën shkodranishte, atëre kjo është e rëndë. Kjo është e rëndë. Kjo që thash unë, është vërtet. Që të me përdhun, pra me dhunë, me përdorim të dhunës, të influencohen drejtues, si drejtues, si të hipotet, po kjo është e rëndë. Po kjo është e rëndë, dhe këtë kam pohuar si të rëndë, sepse mendoj që në qofse, dhe ajo, biles këtë ja kam thënë edhe në mënyrë direkte, i ministrit dhe drejtorit që u larguan, fakt, në mënyrë demonstrative, sepse mediat më bën një pyetje në takim, dhe më thanë, ju a jeni kërcënuar, ju a jeni në... Dhe unë ju përgjigja, i gjithë pushteti është në presionin kriminal. Si është ky presion? Kjo është përgjigja që më kam dhënë. Si është ky presion? Ky presion është direkt, ju keni mohuar që keni pasur një... Nuk është çështje personale. Nuk është Voltana. Just business, po kur merrni ti kën telefon dhe thua do të zhdukim, kjo është e rëndë. Nuk ka marrë askush dhe nuk bëhet fjalë për çështje personale. Unë aty kam detyrën dhe përgjegjësinë të flas në emër të asaj çfarë është shqetësimi i të gjithë qytetarëve. Biles, aty me atë fjalë dhe edhe në daljet e mia publike, kam shprehur jo vetëm shqetësimin e qytetarëve dhe bashkëqytetarëve të mi, por kam shprehur edhe bashkë shqetësimin edhe të drejtuesve lokal në Shkodër. Që sigurisht në faza të ndryshme ata janë kanë ndjerë presion. Dhe ne kemi, të jap shifra, ne kemi në të gjitha institucionet tona, ne nuk ka bërë vaki që në një periudhë, po themi, brenda 6 muajsh të kemi ndryshime me dhjetra drejtuesve pa shkak. Dhe nën presion. Tani këtë që po them unë në Shkodër e din të gjithë. Dhe nuk është rasti që unë po e përcjell pikërisht atë çfarë qytetarët e Shkodrës dinë. Tani, unë nuk jam një person që, apo nuk kam një rol dhe nuk kam mundësi dhe instrumenta që të hulumtoj. E mendoj që institucionet të tilla, sigurisht policia apo prokuroria, sigurisht edhe gjykata, për pjesën që i takon, duhet të marrin hapat e veta. Prandaj, ajo që them unë është fakti që ne kemi presionin e krimit, që nga procesi zgjedhor e përfundon deri tek i fundit, sepse në fundit të gjithë ata drejtuesit janë drejtues politik, nuk flasim për profesionist, ka dhe profesionist, sigurisht, por janë thelbësisht politik. Dhe politika në momentin që është e dhunuar dhe është kundër hyn krimi, që fillon tek kryeministri, do të mbarojë edhe tek i fundit. Sonjë, ty bëj një pyetje shumë. Në këtë rast nuk bën përjashtim edhe pushteti lokal dhe t'ju tregoj edhe pse. Ja, pikërisht, pra ty bëj një pyetje. Konkretisht ju, si kryebashkiake Shkodrës, në çfarë jeni ndjer, s'po them e dhunuar, po e pamundur, ta mbaroj pyetjen, e pamundur për të realizuar. Pra keni dashur ta merrni këtë gjë nga këtu dhe ta sillni këtu, e keni pasur të pamundur sepse keni pasur një presion. Tani, më thoni diçka konkrete. Presioni është presion, edhe kur bëhet fjalë për korrupsion të thelluar, edhe ky është presion kriminal. Edhe kur bëhet fjalë për presion për një vendimarrje të vonuar, edhe kjo është kriminale. Edhe kur bëhet fjalë për presion politik, edhe kjo është kriminale. E thonë thelbësisht. Tani, a jam ndjerur ndonjëherë e kërcënuar? Sigurisht nga politika ndjehem e kërcënuar për ditë. Kjo është e thjeshtë për të thënë, sepse në fundit
mjafton të shohësh deklaratet e të gjitha atyre që vinë në Shkodër apo dhe vetë kryeministrit, që kanë qenë edhe pa vend, me gjithë, po themi, vullnetin tim pozitiv për të punuar edhe për të qenë e gatshme për të punuar ashtu siç duhet. Them ashtu siç duhet sepse mendoj që në ciklin pushteti vendor nuk funksionon si një ishull me vete. Pushteti vendor funksionon një pjesë, një zinxhiri të administratës publike shtetërore. Absolutisht. Dhe jo rastësisht, për shembull, ne kemi me qindra aplikime në zyrat e regjistrimit pasurive që nuk kanë marrë përgjigje. Tani ju do të më thoni nga ana Bashkisë. Nga ana Bashkisë. Por jo vetëm nga ana Bashkisë, nga ana qytetarëve, me qindra, me mijëra. Në hipotekën e Shkodrës. Në hipotekën e Shkodrës. Apo edhe, po themi, reklamime në hipotekën e Tiranës. Ne kemi raste të ndryshimit të drejtuesve të drejtorisë së shëndetit publik apo të drejtuesve të spitaleve në Shkodër pa arsye dhe nën presion dhe janë larguar pa ndonjë shkak, dhe zëvendësuar pa ndonjë shkak. Ne kemi raste, po themi, të rritjes së madhe të korrupsionit, që edhe kjo është nësa apo të favoreve për shkak të korrupsionit. Ne marrim zero fonde, sepse Bashkia Shkodër është vetëm një bashki që nuk paguan përqindje. Zero fonde nga qeveria? Nga qeveria, sepse ne, jo grante qeveritare, ne aplikojmë dhe ne nuk marrim dhe këtë, unë mase, po them prap një gjë tjetër që e kam thënë edhe më përpara, të gjitha fondet që ndahen të bashkit, ndahen me përqindje, duhet të paguash edhe paradhënie. Kujt? Drejtuesve, ministrave, zëvendësministrave, drejtuesve të drejtorive. Tani, ju mund, unë këtë që po them... A kjo është e rëndë? Tani mos më thoni që Voltana Ademi do duhet paguaj ministrin... Unë nuk kam paguar dhe refuzoj të paguaj për këtë. Më shpjegoni një gjë, jam shumë kurios ta disi, nuk e di nëse ti jesh në këtë lloj... Kjo është situata e shtetit. Ti jesh në këtë lloj biznesi, në thonjza që jeni ju, që është po. Ky është biznesi, gjoja biznesi që... Unë isha shumë kurios të dija se është një ekonomi informale, korrupsioni... Se janë para publike të cilat livrojnë në publike. Unë nuk e di se si paguhen, se unë nuk është rasti. Nuk është rasti, sepse Bashkia Shkodër nuk funksionon, por sigurisht ne kemi indikacione dhe kjo vlen për të gjithë ata që na dëgjojnë, aq më tepër për ata që kanë detyrën që të hulumtojnë dhe të hetojnë për çështjet në fjalë, që fondet publike pa diskutim që ka korrupsion dhe ka korrupsion të thelluar që lidhet pikërisht me financimet e projekteve publike. Dhe një nuk e arritu ta kuptoj, kur Endri Xhafon nxjerr para nga xhepi i vet. Ose jo, se një sekond, Endri Xhafon merr në mënyrë nga një institucion para apo i merr në llogarinë e tij personale ose të kompanisë tij. Mund t'i nxjerr. Si mund t'i nxjerrë Voltana Ademi nga fondet e bashkisë dhe t'i japë ministrit X apo Y? Do të jap një shembull origjinal që është në nivelin kombëtar, që përmendni të gjithë ju edhe besoj që është krejt i qartë. Ne patëm 30 milion euro, sa ishte, ne patëm prokurimin e Unazës. Po. Apo jo? Loti parë, loti dytë, nuk e di se si. A ishte një konkurim totalisht fars në kuptimin... Ishte një kompani private, me shtetin. Me shtetin, sigurisht. Tu kemi shtetin me shtetin. Ju mendoni se ajo është bërë pa dakordsinë e ministrit? Ju mendoni se ka kaluar të gjitha hallkat pa dakordsinë e ministrit? Jo, unë personalisht do preferoja të prisja vendimin e gjykatës, sepse... Ju jeni gazetar, por mendoj që... Po, duhet të them, aty kemi një kompani private me shtetin. Pra në momentin që kemi, kur kemi shtetin me shtetin, këtë nuk arrito ta kuptoj, megjithatë dakord. Okej, ju bëni akuzën, është e kotë t'ju kërkoj juve shpjegimin e funksionimit sistemit, për sa kohë ju nuk e keni bërë vetë, kështu që... Nuk e bëj dhe nuk e kam, nuk mund ta imagjinoj, t'ju them të drejtën. Por, në Shqipëri, sistemi korrupsionit kur bëhet fjalë për përdorimin e pavarave publike është shumë i lartë. T'ju bëj një pyetje, se ju më dhatë shembuj se si, për shembull, Bashkia nuk ka mundur dot për shkak të presionit kriminal, thatë ju, të realizoj disa nga qëllimet e saj. Apo edhe interesave korruptive, se nuk është të thënë, dhe ajo është kriminale. Nuk është kriminale në kuptimin e përdorimit të armëve, është kriminale sepse është bëhet fjalë për një vepër korruptive, sigurisht. Sikur se është për shembull shkresa që keni dërguar në hipotekë, këtë sapo më përmend. Jo, unë thash që fakti që ne nuk kemi përgjigje, apo kemi, po themi, nuk veprohet në rastin kur kërkohet diçka për të realizuar, ashtu sikur se ligji parashikon, nuk ka mundësi tjetër përveç se, dhe ne dim që niveli i lartë i pagesave në hipoteka dhe në institucione publike nuk ka nevojë, mjafton të shkoni vetë dhe ta provoni atë, shumë i lartë. Jo, unë kam zgjidhur tani, po e personalizuam, Endri Xhafon ka zgjidhur. Mendoj që qytetarët që po dëgjojnë arrin të kuptojnë se për çfarë ka fjalë. Nëpërmjet një thjesht një
bllokim të një kredie të një shtëpie dhe kaq, domethënë unë kam kaq të probleme kam pasur me hipotekën. Po tani një sekond, jo se e personalizua, po t'ju bëj një pyetje dhe unë duhet ta personalizoj sepse personi në fjalë nuk është në fakt individ publik, privat, po tani më është një individ publik. Prefekti i ri qarkut Shkodër. Sepse këtu mori shkas edhe nuk ka lidhje. Le themi nuk po flas për këtë rast, nuk po flas me emër personal. Ja të them, zoti Valdrin Pietri ka qenë kryeregjistrues. Në Shkodër? Jo, nuk kryeregjistrues në rang republike. Në Tiranë. E bëni ju me faj atë për mungesën e përgjigjeve që keni pasur si bashki nga korespondenca me hipotekën? Detyra e hipotekës, e zyrave hipotekore, para herë është po marrim rastin në fjalë me që nëse u futëm në këtë argument, lidhet me... Do t'ju shpjegoj pse u futëm se më intereson tjetër gjë, nuk më intereson... Lidhet pikërisht me angazhimin e institucioneve në Shkodër, që kanë detyrën, që janë të Ministrisë së Linjës, të Ministrisë, po themi, të Drejtësisë në këtë rast, që duhet të kryejnë detyrën e vet. Sigurisht, drejtoria e parë që marr këtë përgjegjësi është pikërisht Drejtoria Rajonale në Shkodër, në zyrat e regjistrimit në Shkodër. Pastaj sigurisht niveli prefektit në Shkodër dhe për pjesën që i takon, për aq sa i takon drejtorive të përgjithshme dhe ministrisë përkatëse. Sepse unë kam pasur një komunikim të vazhdueshëm edhe me shkresor, edhe në nivel ministrie për çështje të tilla të regjistrimit të pasurive publike, por edhe private kur bëhet fjalë për regjistrimin e pronave, e tokave, tash e quajturet akte të marrjes tokës në pronësi, ku është lëvizur shumë pak në nivel jo vetëm të qytetit të Bashkisë së Shkodrës, por në nivel rajonal, në nivel qarku në Shkodër. Dhe kjo është një ndër problemet më të mëdha që ne i përballemi në Shkodër. Ne nuk përfitojmë fonde nga incentivat që jepen në nivel ministrie, nga Ministria e Bujqësisë, sepse kemi problematika që lidhen pikërisht me regjistrimin e pronave. Për këtë them duhet është një cikël dhe ne nuk shkon një zinxhir dhe kjo influencon dhe ekonominë pastaj. Dhe janë para të munguara të investimeve pastaj. Pra, kjo shpjegoj pak dhe kjo është influenca e gjithë ciklit që duke mos funksionuar, sigurisht impakton ekonominë. Sigurisht impakton edhe punën e pushtetit lokal. Prandaj përgjegjësinë kanë ata që nuk veprojnë, të gjithë ata që nuk veprojnë në bazë të ligjit për të kryer punën e vet duke përgjigjur në kohë, sikur se ligji në fakt e thotë. Do bashkëpunoni me këtë zotrin që ka qenë kryeregjistrues, që sot është, le të themi, ylli në ngjitje e Partisë Socialiste, prefekti i ri i Shkodrës Valdrin Pietri? Unë besoj tek institucionet dhe bashkëpunoj sepse aq më tepër që unë kam qenë prefekte e qarkut të Shkodrës. Unë e di, e njoh shumë mirë rolin dhe është e domosdoshme që të bashkëpunohet. Ne me gjithë vështirësitë që kemi edhe të mos bashkëpunojmë, imagjinoni edhe me presionin politik në Shkodër të mos bashkëpunojmë, vetëm vdesim se s'kam vetë gjë tjetër. Prandaj jo disponibël e për të diskutuar, e për të punuar, pra diskutim që ne jemi, unë jam gjithë kohën në Shkodër, gjithë kohën në punë, gjithë kohën në partneritet. Edhe pavarësisht insistimit, edhe pse zgjidhen pak gjëra apo zvarriten shumë gjëra të tjera, un kam detyrën, kjo është përgjegjësia ime, un kam marrë peshë qytetare dhe besoj që është shumë e rëndësishme dhe është institucion shumë e rëndësishëm që duhet ne ulemi në një tryezë për të diskutuar çështjet vendore, është e padiskutueshme. Një nga çështjet për cilat prefekti ka ardhur me sa dëgjova dhe ministrin është edhe puna që duhet bëj për përgatitjen dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve lokale, të cilat ne do të kemi rast të prekim pak më vonë. Nëse do të kemi ndonjëherë, unë them të kalojmë një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi për të folur pak për punën e bashkisë, sepse ju thatë që pengesat që keni hasur bëjnë të mos ju ketë duk edhe puna. Do doja që të bënim një bilanc të punës bashkisë Shkodër. Nuk e thash tamam ashtu, unë thash që nuk ka lidhje me dukun e punës, ka lidhje me thelbin e zgjidhjes disa çështjeve thelbësore për qytetin e Shkodrës. Fiks. Kështu që rikthehemi në rrugë të shikuesimi me Voltana Ademin, shumë luftarake kryebashkiake e Shkodrës, rikthehemi më njëherë pas pak që ndroni me ne. Rikthehemi sërish në studiot në rrugë të shikues pas së ndërprerje, jemi në bisedë drejt për drejt me Voltana Ademi, kryebashkiake e Shkodrës. Ishim duke folur në pjesën e parë për atë përballje që patët me drejtorin e policisë, e cila shprehu një shqetësim tuaj për mënyrën se si krimi apo ndikime kriminale ndikojnë edhe në performancën e punës së bashkisë. Një nga shembujt që ju konkret që më solli zonja kryebashkiake është fakti që keni pasur pamundësi për të hipotekuar për shembull
prona publike apo dhe private. Pastaj se më treguat edhe pak a shumë skemës se si impaktohet, le themi, bujqësia në fondet e saj duke krijuar një zinxhir të tillë. Unë do doja shumë që të flisnim pak, jam në email listën, në listën atyre që marrin email nga, domethënë, nga dy persona në Bashkinë e Shqipërisë, më vjen nga ju dhe nga Arion Veliaj, më vjen emaile informues për punën që bëni. Po të lexosh emailet është Shkodra ndrin, Tirana ndrin 2 fish e të tjera e tjera. A mund të më bëni një bilanc, si lutem, ju të gjërave që keni bërë dhe të atyre që të doni të bënit? Ose që nuk patët mundësi të bëni? Falenderoj shumë që i lexoni edhe na ndiqni. Jo shumë sy, apo ne nuk kemi shumë hapësirë, apo hapësirën, po themi, e Tiranës, se duke qenë larg edhe në opozit, kemi nga njëherë vështirësi, dhe unë ajo që vërej është që në nivelin kombëtar pak tregohen punët që bëhen kryetarët e bashkive të tjera, dhe jemi përpjekur në fakt të japim informacionin mbi ato çfarë ne bëjmë, por edhe mbi problemet që kemi. E besoj në shumë raste ka edhe po themi shqetësime që ne ndajmë me publikun, që apo sfida që i ndajmë me publikun si probleme që vazhdojnë të qëndrojnë e ne përpiqemi të zgjidhim. Me këtë duhet të them që ne punojmë, kuptohet që përballë problematikave jo të vogla, të mëdha, shumë të trashëguara, shumë nga reforma, sepse kemi pasur një reformë të vështirë, nga një bashki, qytet. Reforma territoriale. Po flas për reformën territoriale. Përballesh direkt me një ngarkesë jo të vogël, dhe bashkitë janë përballur me një ngarkesë tejet të madhe, shumë të madhe, biles, duke marrë përsipër edhe një barë që në fakt më përpara kryej nga pushteti vendor, dhe biles kjo pa mbështetje tani, edhe këtë duhet ta theksoj, dhe jo vetëm për Bashkinë e Shkodrës, por për gjitha bashkinë në Shqipëri, dhe kuptoj që ne mbas vitit të parë, që ka qenë një vit shumë i vështirë i amalgamimit, po themi, i bashkimit të me territorit, komunat, sigurisht. Po, dhe administrimit. Arkivat e komunave. Ajo është më pak apo në aspektin e organizimit të shërbimeve, e investimeve, e vlerësimit të situatës e infrastrukturës, por ku flas për infrastrukturë, flas vetëm për rrugë, po flas edhe për ujësjellca, flas për shkolla, flas për qendra shëndetësore. Flas për një situatë që trashëguar që nuk kishte edhe një analizë, nuk kishte edhe informacion. Pra imagjinoni kjo kështu është trashëguar situata dhe kuptohej që kjo ka qenë një impenjim goxha i madh. Ne kemi vijuar punimet, sidomos në ato aspekte që qytetarët e kanë përcaktuar si më të rëndësishme. Duhet them që ne gjatë këtyre viteve jemi përpjekur që në mënyrë të balancuar, dhe këtë them me shumë, duke shënuar, duke nënvizuar, të punojmë në të gjithë territorin e Shkodrës. Është shumë e vështirë, sepse ka nevojë shumë dhe ne kemi trashëguar territore që po themi përsa i përket amortizimit apo mungesës së investimeve kanë qenë të theksuara dhe të impaktosh direkt jetën apo përmirësimin e jetës është shumë e vështirë, aq më tepër kur bëhet fjalë me fondet e tuaja. Kur them me fondet tuaja, bëj fjalë me fondet e të gjithë njerëzve që kontribuojnë te ajo shtëpia e madhe që quhet bashki, e që ti përpiqesh ti menaxhosh mirë e me eficiencë në mënyrë që të kenë impakt. Sepse kjo është teoria. Qeveria nuk ka ndihmuar. Dhe ne këtë kemi bërë vetë. Këtë pyetjen pse besoj që duhet ta drejtoni, po themi, ministrive përkatëse apo kryeministrit apo qeverisë në këtë rast, por unë di që nëse ne kemi pasur zero investime në infrastrukturë, lokale, ndërrurale dhe po flas infrastrukturë në rrugë, ne kemi investuar me investime në çdo njësi administrative ish komunë dhe në lagjet e qytetit të Shkodrës. Dhe kjo ka ardhur duke u përmirësuar nga viti në vit, në sajt të rritjes së kapacitetit vetë financues, sepse në fundit bëhet fjalë për vetë qeverisje vendore, në sajt të kapacitetit vetë financues të bashkisë dhe nga anëtita e përdorimit me eficiencë të parave. Ne kemi përmirësuar shumë kostot e punës, eficiencës. Kjo ka shumë rëndësi të thuhet, sepse nëse ne na kushton 1 kilometër rrugë e standardi të rrugës, kush më dëgjon bilet nga Shkodra apo nga Shqipëria, besoj keni qenë në Malinezi, nga ura e Bunës drejt Moriçanit, ajo i kushton vetëm riveshja i kushton shtetit shqiptar, autoritetit rrugor shqiptar 1 milion euro, ne na kushton infrastruktura, sikur mos jetë rruga fare, na kushton 120.000 euro. Pra kjo është diferenca dhe imagjinoni sa është niveli i korrupsionit. Pra, ne punojmë sigurisht me burimet që kemi, por sigurisht përmes një procesi konkurrues dhe transparent, dhe kjo na ka ndihmuar shumë që të përdorim fondet me eficiencë dhe të investojmë më shumë.
Në qoftë se kemi zero fonde për shkolla, ne kemi bërë një, po themi, punë shumë të madhe në drejtimin e përmirësimit të shkollave. Ne kemi hapur 3 kopshte të reja në Shkodër, ndërkohë që kishte mbi 30 vite që nuk hapej një kopshtë e ri në Shkodër. Kemi hapur 2 qarte të reja në Shkodër, po hapi një të tretë. Kemi ndërtuar 14 qendra komunitare të shërbimit social, të dedikuara pikërisht për njerëzit në nevojë. Një qendër rinore, kemi punuar shumë për të parën publike biles në Shqipëri, e këtij niveli, dhe kemi punuar shumë kur bëhet fjalë për atë që quhet ekonomia. Kështu ne kemi punuar shumë në bujqësi, duke investuar shumë në bujqësi, edhe nga fondet tona, në kullim edhe në vaditje, dhe nga ana tjetër jemi përpjekur që të shkojmë direkt aty ku njerëzit kanë më shumë nevojë dhe ku kanë impaktin më i madh. Dhe të përmirësojmë shërbimet. Kemi kjo zoto që jemi fush me lule dhe ndrim. Shërbimet se jeni një pikë dhe më bëhet qefi shumë për Shkodër, një pikë atraktive turistike. Po, punojmë edhe në drejtimin e turizmit. Jo vetëm qyteti, po dhe zona e Shirokës. Zona e Shirokës, Velipoja. Plazhi Velipoja ka qenë, po plazhi Velipojës për shembull është ndër plazhet, është plazhi më i pastër në Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme për të thënë, këtë vit bilesim ne me fondet tona, pavarësisht që ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e ministrisë për të bërë të mundur atë, po themi, asfaltimin e të gjitha rrugëve të mbrëmshme të plazhit, dhe kjo nuk u bë asnjëherë e mundur, pavarësisht se ne kemi konkurruar disa herë, ne po bëjmë të mundur tani që me fondet tona të rikualifikojmë të gjitha rrugët. Dhe është shumë e rëndësishme kjo për mikpritjen dhe për pritjen e turizmit, e zhvillimin e turizmit. Keni filluar dhe ndërpret punimet në një është një partneritet me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, një projekt që bashkëfinancohet në fazën e projektimit, ka qenë një ide jona në fakt, që vazhdoj, pati një ndërprerje, po ka rifazhduar, sepse do të vazhdojnë punimet vazhdojnë prishjet, do të fillojnë prishjet e disa objekteve që në fakt janë për të planifikuar për të prishur, e për të vazhduar pastaj, por edhe ajo, kjo ka procedurën e vetë, dhe ne respektojmë edhe procedurën. Ne disa nga investimet tona biles na kanë zgjatur në kohë, pikërisht se kemi dashur të respektojmë të drejtën e pronës, sepse këtë thot ligji. Që do ta bëjmë. Kjo ka qenë dhe për planset që keni pasur me kryeministrin. Po tani, kjo është një drejtë e qytetarëve. Për çështjen e disa pronave për rreth stadiumit. Po kjo është një drejtë e qytetarëve dhe ne jemi konsekuent. Është një drejtë e qytetarëve dhe pavarësisht se investimi mund të vonojë, por ne do t'i respektojmë ata, t'i japim me drejtën e tyre të paraqisin të gjitha dokumentat, e ta vlerësojmë pronën, e ta bëjmë të mundur që t'ia shpronësojmë. Nëse ka të tilla. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit më tha që nuk keni marrë ende, më tha, është një fakt që nuk dije, që kishte nevojë për konfirmim, por që stadiumin nuk e keni marrë në dorëzim. Më bëni një pyetje tamam ndoshta në periudhën, po themi ndoshta në hapat e fundit të procesit të dorëzimit të stadionit. A do ta merrni domosdoshmë? Po pse vonoi? Ka pasur procedurë. Para një herë ndërtimi pati disa faza, nuk që vetëm një fazë, pati disa faza, pati problemet e veta gjatë ndërtimit, gjati më shumë se sa ishte parashikuar, dhe ka vijuar me një fazë të dytë të ndërtimit, më pas pjesa e shfrytëzimit e vënies në shfrytëzimin e certifikimit në nivel ndërkombëtar, kanë qenë disa hapa dhe më pastaj vjen ajo faza e dorëzimit, sepse ajo është një aset i Bashkisë së Shkodrës. Ka një 300-400.000 euro kosto mirëmbajtje, do ta përballoni dot? Jo, nuk është aq. Nuk është aq. Ne kemi marrë. Se jeni me çmime të ulta. Më thoni se jo, jemi me çmime të vërteta, kjo nuk është absolutisht e vërtetë, domethënë nuk ka lidhje me çmimet e ulta. Ne kur bëm programimin apo planifikimin, dhe kemi në fakt 2 vite që bëjmë planifikimin, pavarësisht se ato para nuk janë shpenzuar, sepse ndërkohë Bashkia e Shkodër nuk e kishte në dorëzim, ne kemi planifikuar duke e krahasuar pikërisht me kostot e administrimit të, po themi, të stadiumit në Elbasan. Dhe përkundrazi nuk janë aq, kjo nuk është e vërtetë, dhe pastaj ka edhe diçka tjetër, kush do e përdor stadiumin për kohë që e përdor, do paguaj kostot e veta. Ne nuk kemi ndërmend të paguajmë energjinë elektrike për ndeshjet ndërkombëtare apo për diçka tjetër. Përkundrazi. Sigurisht e kuptoj. Por se nuk ka kuptim, por për atë që ne na takon, ne do ta mirëmbajmë, do të punojmë aty. Biles gjatë kësaj kohe ne kemi impenjuar edhe punëtorët tanë që të ndihmojnë federatën në punën që kryen. Për ta mbajtur. Dhe ai është një stadium që do t'i shërbejë jo vetëm më në fund, do t'i shërbejë jo vetëm, po themi, ndeshjeve ndërkombëtare që janë shumë të vlefshme dhe japin zë dhe Shkodrës, por nga ana tjetër sidomos klubit ton, skuadrës ton, sepse na ka munguar shumë edhe kemi pasur probleme. Çfarë do të me Vllaznin ta mbyllim sepse është pjesa e punës tuaj, si jeni presidente e klubit Vllaznia. Nuk funksionon fjala presidente, unë jam kryetare e Bashkisë së Shkodrës. Bashkia e Shkodrës ka në pronësi të vet 100% klubin, i cili funksionon me asamblejën që përfaqësohet
nga Këshilli i Bashkisë së Shkodrës dhe ajo që angazhimi im është që të siguroj fondet dhe këto të mund të miratohen në Këshillin e Bashkisë së Shkodrës, pastaj pjesa e administrimit i takon bordit dhe gjithë stafit ekzekutiv që është pavarësisht kryetarit edhe pavarësisht Këshillit Bashkiak. Vllaznia është në një nivel pozitiv tani, po bëhet gati në një farë mënyre me hapa që ka ecur. Ne kishim sot materialin se trajneri i Vllaznisë gjendet në Tiranë pranë familjes se ka frikë kthehet. Ka pasur problematik. Gjokas ju bën. Historia e atëhershme është në nënhetim dhe besoj do të ketë zgjidhjen e vet në nivel gjykate, por nuk ka lidhje me periudhën në cilën jemi ne tani sot. Sigurisht fakti që ne po rritemi për të kaluar në Super League dhe po përgatitemi për të qenë konkurrues, rritet edhe presioni. Presioni shpesh është edhe politik. Edhe politik pse? Është edhe politik, është edhe për shkak, po tani Vllaznia është e Shkodrës, gjithsesi. Është edhe shikoni politik kudo. Edhe te Vllaznia u ka pikuar në zemër edhe atyre që nuk janë me Vllaznin për shkak ashtu sikur edhe për Tiranën. Dy ekipe tradicionale, Vllaznia Tirana, të bien nga kategoria, domethënë besoj që me kalimin e kohës dhe me hulumtime të mëtejshme dhe me atë çfarë do të mund të tregohet për vështirësi që klubi jon ka pasur, besoj që do të hedhet dritë dhe do të mund të kuptohen që edhe interesa politike, edhe interesa kriminale, unë e kam thënë këtë që po them, kanë diktuar në një farë mënyre, po themi, edhe mungesën e performancës, duke filluar që nga drejtuesit ata që luajnë pastaj në fush. E kuptohet që kjo edhe në një situatë të përgjithshme jo të mirë, që lidhet edhe me krimin, por lidhet edhe me situatën ekonomike, lidhet edhe me periudhën parazgjedhore, lidhet edhe tani me faktin që po bëhemi gati të shkojmë në aty ku duhej, në fakt, dhe ku duhej të ishim në Super League, janë forma të presionit që Vllaznia i ka vuajtur dhe vazhdon t'i vuaj. Ka plane për ta privatizuar klubin? Ne do të ecim drejt kësaj. Unë në mbylles në mbledhjen e fundit që pasëm para disa ditësh, e kërkova këtë në Këshillin e Bashkisë së Shkodrës për të vijuar procedurën. Ulja e performancës është një mënyrë për t'i ulur çmimin në shitje? Nuk besoj se ka lidhje fare, megjithatë unë kam qenë, po themi, e kujdesshme, sepse për sa kohë që kur ishim në kategorinë e parë, mund të aludohej në aspektin publik të fjalës, sepse në aspektin ekonomik apo të marketingut apo të konkurimit të hapur në ankant ekonomikisht po flas, kjo nuk ndikon, por për të hequr çdo aludim të mundshëm, unë nuk kam qenë ajo që të shtyja procesin për sa kohë që ishim në kategorinë e parë, tani që po dalim në kategorinë superiore, mendoj që është momenti i duhur që Këshilli Bashkiak të marrë në konsiderat propozimin e Bashkisë së Shkodrës, e Kryetarës Bashkisë së Shkodrës, për fillimin e procedurave. Për gjithë teleshikuesit, si për shembull maja ime apo kush do tjetër që nuk e kupton kategoria e parë, kategoria superiore, kemi një lojë fjalësh nderuar teleshikues. Kategoria e parë është kategoria e dytë, kategoria superiore është kategoria e elitë e futbollit, kështu që kur zonja thot kategori të parë, ka fjalën për kategorinë inferiore, një poshtë kategorisë superiore. Atje ku pra është një nivel më poshtë. Mos u shqetësoni sepse edhe Juventusi ka rënë një nga kategoria, kështu që ajo nuk ka qenë, nuk është një ngjarje e mirë për Vllaznin. I dashur për kryeministrin. Unë jam e keqardhur shumë për këtë, sigurisht, por nga ana tjetër jam edhe e kënaqur tani që edhe në aspektin financiar, edhe në aspektin e rregullues, edhe në aspektin e vlerësuar si një klub dhe të formalizuar, edhe këtë dua ta theksoj. Vllaznia, klubi jon është klubi i formalizuar në Shqipëri, ndoshta i vetmi i formalizuar sipas ligjit në Shqipëri. Ka disa ditërime, por përsëri unë e them që është ndër klubet më të shëndosha kur bëhet fjalë për aspektin financiar. Aspekti sportiv sigurisht i takon atyre që merren me sportin dhe me pjesën teknike që nuk është fare. Shumë herë. Shumë herë. Zonjë, pëlqen puna që bëni? Po jo, vetëm kaq. Mua më pëlqen puna që bëj. Nderuar teleshikues, jemi me Voltana Ademin, kryet bashkiake e Shkodrës. Rikthehemi më njëherë mbas pak, do ta pyesim nëse ka apo jo ndërmend ta vazhdoj punën që bën. Zjarrin, pasionin, domethënë mënyrën se si u flisni kur flisni për punët që ka bërë bashkia. Ty bëj një pyetje, a keni dëshirë dhe mundësi dhe ta vazhdoni përsëri këtë? Doni ta vazhdoni përsëri këtë punë që bëni? Shumë e rëndësishme është angazhimi që kemi marrë, nuk është çështje dëshire. Nuk është kështu se ngjan si kapriç që dua s'dua. Është çështje vullneti dhe angazhimi
mbi një projekt i cili, sidomos pas reformës territoriale, nuk është një projekt 4 vjeçar. E riformuloj pyetjen, nuk është projekt 4 vjeçar dhe e marr shkas nga kjo që po thoni. Nëse do ta ndërprisnit këtu në mes, do t'ju vinte keq? Është një projekt i cili duhet të sigurojë vazhdimsinë e para për të, po themi, për të përmbushur ato çfarë ne kemi nisur, e nga ana tjetër mbi këtë tull të mirë për të vazhduar zhvillimin, sepse është shumë e rëndësishme kjo. Sepse projekti jonë për një bashki të shëndosh, ne jemi bashki pa borxhe për shembull. Ne jemi bashkia vetëm në Shqipëri që detyrimet e përpambetura e kemi zero dhe nuk ka një bashki tjetër, që të jetë kaq, po themi, e shëndosh. Me këtë dua të them, po jap një indikator nëse quhet kështu, apo një tregues, ta them shqip, për të kuptuar që edhe kjo është bërë me mund edhe është një tull e shëndosh e vendosur në sistemin që ne kemi ndërtuar. Me këtë dua të them që edhe projekti jonë, projekti që ka nisur me një sfidë jo të vogël, sfidë e madhe dhe në opozit, unë dua të besoj e të uroj e të shpresoj që edhe në kushtet e tjera të një qeverisjeje që merr me përgjithësi zhvillimin e balancuar e jo vetëm të një krahine përkundrejt, po themi, atrofizimit të një krahine tjetër, shpesh herë të qëllimt, të mos jetë dhe jo të jemi të favorizuar, po të mund të kemi atë çfarë ne në fakt meritojmë të kemi. Që do të thotë, qoftë për sa i përket popullsisë dhe çfarë ajo duhet të marrë dhe çfarë i takon të zhvillohet, duke kanë një ndër qytetet më të rëndësishme në Shqipëri, ndërkufitar, që janë rajonale veriut dhe jo edhe në Ballkan. Dhe prandaj projekti jonë nuk është një projekt 4 vjeçar. Është një projekt që sa ka nisur dhe sidomos në 2 vitet e fundit ne kemi nisur, po themi, dhe janë të prekshme të rezultatet që janë të qëndrueshme, shumë rëndësishme me kanë qëndrueshme. Nuk është çështje se po mbjell një pemë dhe nesër do bëhet fjalë për më shumë dhe bëhet fjalë që të ndërtosh. Edhe ne mbjellim pemë, ne nuk ndërtojmë kulla, por ne mbjellim pemë edhe ne, sepse është pjesë e punës tonë. Dhe sidomos e hapësirave të gjelbërta që duhet i shtojmë në fakt. Edhe një po ju pyes përsëri, do t'ju vinte keq po ta ndërprisnit këtu? Unë kam punuar në pushtetin lokal e njoh shumë mirë pushtetin lokal. Ajo që unë them edhe kam thënë gjithmonë është që puna kryetare e Bashkisë së Shkodrës më ka dhënë mundësinë që edhe dijen time ta ekzekutoj, nëse mund të them kështu, në atë çfarë unë bëj për ditë, duke qenë edhe një specialiste e sektorit, se e njoh shumë mirë, kam punuar. Duke qenë kryetare, kam mundësinë për me bë të mundur që atë çfarë ditë të jetë e prekshme. Nganjëherë kur je jashtë është e vështirë që t'ja impaktosh ndryshimin, qoftë administratës lokale, qoftë mënyrës së qeverisjes, qoftë të minimizosh korrupsionin, Dhe në këtë aspekt unë mendoj që për Bashkinë Shkodrës duhet të vazhdoj kjo qasje, ky vizion. Dhe t'ju them të drejtën, unë do t'jem aty për me vazhdu pikrisht, sepse mendoj që është një angazhim që nuk mbaron me kaq. Duhet vazhdoj jo për të mirën time, për të mirën e qytetit, për të mirën tonë, edhe për çështje të sigurisë edhe të një ardhmeje që ne, jo vetëm unë kur flas për vete, flas për familjet, si unë, për qytetarët e Shkodrës, për banorët e Shkodrës, që unë jam një emigrante e kthyer në Shqipëri, që mendoj që duhet vazhdojmë të qëndrojmë pavarësisht vështirësive në Shkodër. Nëse unë kam këtë vullnet, është një model pozitiv që mendoj me pozitivizmin që kam ta diktoj sa do i vështirë të jetë këtë njerëzit, në mënyrë që të mos ikim. Po të vazhdojmë të rrimë në qytetin tonë, pavarësisht pozicionit, pavarësisht asaj mundësisë që na është dhënë apo nuk na është dhënë, dhe të gjejmë mundësinë për me dhënë më të mirën për vendin. Domethënë do rikandidoni në 30 qershor. Unë do të jem për të vazhduar punën në Bashkinë e Shkodrës. Po nëse opozita nuk merr pjesë në 30 qershor, ju do kandidoni? Me sa di unë nga ajo që nuk ka pa në fakt në pyetjen tuaj ishte ajo data 30 qershor. Me sa di unë faktori ndërkombëtar ka ushtruar presion pozitiv le të themi te ju, që ju pavarësisht vendimit që mund të marrë Partia Demokratike, ju Voltana Ademi të rikandidoni në 30 qershor. Te ku? Po. Tani t'jemi të qartë. Unë jam kryetare bashkie, kandidate e Partisë Demokratike dhe përfaqësoj Partinë Demokratike në drejtimin e Shkodrës. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne të gjithë jemi politik, ne kryetarët e bashkive, dhe duke qenë të tillë përfaqësojmë jo vetëm po themi veten në atë kandidimin ton, por mbi të gjitha forcën politike, e cila
bashkë ka një vizion për zhvillimin e qyteteve, për zhvillimin e vendit. Dhe kjo është ajo që na bashkon ne e para politikisht, por edhe në atë sfidën tonë për zhvillimin e vendit. Dhe unë kursesi nuk e kam parë dhe nuk mund ta imagjinoj veten ndryshe, se unë jam angazhuar herët në politikë. Do me thënë, nëse Partia Demokratike nuk merr pjesë në zgjedhje, ju nuk do të kandidoni vetëm? Partia Demokratike ka deklaruar, edhe unë bashkë me Partinë Demokratike, duke qenë pjesë aktive e saj, po them kam deklaruar, por ka thënë Partia Demokratike dhe unë jam pjesë e saj, që ne zgjedhje vendore nuk mund të kemi mes situatën, ne zgjedhje e lëm vendore, e lëm zgjedhje. Kjo është retorik. Nuk është retorik fare, ne nuk mund të kemi. Zoti Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, në atë karrige ku jeni ju, më ka thënë që procesi i përgatitjes, i parjes së kandidaturave për zgjedhjet lokale dhe përgatitja dhe për zgjedhjet të përgjithshme janë procese paralel me aksionin opozitar që kemi sot. Pra, është korrekte. Po. Dhe zërat që Partia Demokratike ose opozita nuk duhet marrë pjesë në zgjedhje janë zëra marginal që vinë nga aleat vegjël të Partisë Demokratike dhe askujt nuk mundet të hiqet e drejta të mendoj që ky është një test që kryetari Basha bën me aleatët e tij të vegjël përpara se si do të reagojë opinioni publik apo ndërkombëtarët nga hipoteza e mosmarrjes pjesë se nuk ka një qendrim zyrtar të Partisë Demokratike që do të marrë pjesë. Nuk është ky diskutim i fare. Ka diskutim, ka vendim zyrtar, nuk ka. Nuk është kjo që diskuton Partia Demokratike, ta korrektoj pak nëse mund. Po patjetër. Nuk është ky diskutimi që bën Partia Demokratike. Partia Demokratike bën, po themi, një apel shumë të madh që nuk është vetëm është kandidati ky, do shkojmë në zgjedhje, nuk është ky diskutimi që bën. Ky është një niveli tjetër ky diskutim, që vjen pasi ne kemi zgjidhur një çështje më madhore, që është përtej kandidatit, përtej 30 qershorit, përtej kandidatit për kryetare dhe kush do zgjidhet dhe si do të jetë procesi. Ajo që ne diskutojmë sot në nivelin politik, Partia Demokratike diskuton çështjet e zgjedhjeve. Dhe çështjet e zgjedhjeve janë prioritare përpara çdo gjëje që vazhdon me procesin. Dëgjoj, ka afate konkrete në KQZ, po nuk u regjistruat. Ka mbaruar afati në KQZ për regjistrimin e kandidaturave tona për antar të KZAZ-s, më duket. Biles ka mbaruar. Jemi në referenca ligjore po flas. Biles ka mbaruar edhe afati për pastiret që ka bërë KZAZ-ja për regjistrimin e shoqërisë civile dhe të gjithë atyre që duhen të angazhohen në proces, të thirrur nga KQZ-ja për të qenë antar të KZAZ-ve. Se nuk është era par KZAZ-t, se duket sikur t'ia themi teleshikuesve KZAZ-t, janë komisionet zonale të administrimit zgjedhjes, komisionet zonale janë komisionet në nivelin në nivelin rajonal. Në nivelin rajonal, mirë thash. Niveli parë është QV-ja. Po. Komisioni i votimit. Komisioni i votimit. Dhe ideja është e tillë që pra po flasim edhe këtu për afati ligjor po flasim, që janë shkelur, edhe në këtë moment që po flasim, janë shkelur. Po ato janë indikative. Tani janë shkelur, jemi kundër ligjit, nuk po aplikohet ligji. Dhe kuptohet kjo në saj të krizës politike që duhet pa diskutim që të marrë një zgjidhje. Dhe të marrë një zgjidhje jo për hir se thot Partia Demokratike, për hir të një gjëje që është më madhore, që është çështja e njerëzve në këtë vendin tonë. Për ta bërë pak më të qartë, ajo që mendoj që ne të gjithë meritojmë, duhet që të jemi të lirë kur shkojmë me zgjedhje, të lirë kur shkojmë me zgjedhje njeriu që na pëlqen, që na përmbush atë aspiratën tonë, që na pëlqen për atë çfarë do bëj. Po më ty bëj një pyetje, juve ju kanë vjedhur votat kur u zgjidhet kryebashkiake? Ne kemi mbrojtur me shumë mund votat në Shkodër. Dhe unë kam qenë gjatë fushatës tonë elektorale, mase mund gjani dhe videot edhe në web, unë kam qenë ndër të paktët kandidat për kryetar bashkie, që në takimin që ishte në Shkodër ambasadori Lu, po ju a kujtoj, në një përballje me kandidatën e Partisë Socialiste, kur u hap çështja e procesit, unë kam demonstruar me fakte dhe me fotografi atë që po bëhej në Shkodër për blerjen e votës. Dhe kam thënë në kohë reale. Biles në atë periudhë edhe bëm në një raport që u drejtua OSBE-s në atë kohë dhe raporti i Shkodrës ka qenë raport me fakte, me targa, me njerëz që shisnin votën dhe nëse kujtoni në atë vit ne reklamuam në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe në Kolegjin Zgjedhor një video të qendrës 092 në pult,
ku hapej kutia dhe mbusheshin votat, me kështu, të gjitha fletët bashkë të mbushura. Dhe ka qenë vetëm Shkodra që e ka bërë këtë. Duke dhënë fakte. Është shumë e vështirë ti prokurosh këto fakte gjatë një procesi zgjedhor që dhunohet në këtë rast. Sepse është e rrezikshme e para, e dyta duhet të përballesh, e treta duhet të kesh një infrastrukturë, dhe kur flas për infrastrukturë, nuk flas vetëm për mjetet, por flas edhe për njerëzit. Për njerëzit. Dhe ne të gjithë jemi njerëz. Ne kemi familje, ne kemi fëmijë. Jemi vulnerabël ndaj presionit kriminal. Po ne jemi njerëz tani. Ne jemi njerëz. Dhe kur ne, forcat politike, kur them ne tani, themi ne forcat politike, do t'ja sigurojmë njerëzve këtë qetësi. Që e kanë detyrë, është e drejtë kushtetuese, e drejtë legjitime e tyre. Dhe për këtë kjo është ajo luftë që bën Partia Demokratike. Ju lutem, do t'ju bëj dy pyetje shumë konkrete. Lutem. Nëse Partia Demokratike nuk merr pjesë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit, Voltana Ademi nuk do të marrë pjesë e vetme. Unë jam antare e Partisë Demokratike, kandidate e Partisë Demokratike, pjesë e forumeve drejtuese të Partisë Demokratike. Duke qenë e tillë, sigurisht marr pjesë aktive dhe edhe implementoj ato që Partia Demokratike në forumet e saj vendos. Shumë e qartë. E dyta, nëse kemi një zgjidhje të ngërçit ose një vendim politik të forumeve të Partisë Demokratike për të marrë pjesë në zgjedhje, do ta rifitoni Bashkinë e Shkodrës? Gjithmonë është zgjedhjet janë zgjedhje. Ajo që ne i propozojmë njerëzve është mënyra e drejtë për drejtë e ekzekutimit të, po themi, të funksionit dhe të përgjegjësisë, jo pushtetit. Është shumë e rëndësishme që ajo çfarë ne ofrojmë është pastërti, mënyrë e mirë administrimit, e thjesht, jo premtime që nuk përmbushen, me hapat të matur e të mire të qëndrueshme me mujt me zhvillu, e mendoj që ajo çfarë ne ofrojmë është pikrisht një program i cili bazohet pikrisht në të vërteta mbi atë çfarë realisht ne mund të realizojmë. E mendoj që njerëzit pastaj sigurisht do të bëjnë vlerësimin e vet, bazuar mbi të vërtetën dhe mbi atë çfarë ata vetë do ta ndjejnë si të perceptuar të vërtetë e do të jenë të lirë, sepse ne sigurojmë këtë, partia jonë siguron këtë, unë personalisht luftoj për këtë, që atyre të jepet e drejta për të votuar atë çfarë ata mendojnë dhe perceptojnë që është më e drejta. Kuptohet që ne besojmë që ajo që ofrojmë është e drejtë dhe është më e mira për vendin tonë, më e mira për Shkodrën tonë. Domethënë them pa modesti po. Unë thash atë që besoj dhe mendoj që duhet ta përçoj te njerëzit, sikurse e ndjej edhe vetë. Zonja Voltana Ademi, ju falenderoj shumë që ishit këtu me ne. Unë falenderoj shumë për ftesën dhe ishte shumë kënaqësi me ardhur tek ju. Për herë të parë në fakt, por do të vi, e shpresoj që të jem kaq mirë sa sonte edhe herë të tjera. Si kandidatet. Nderuar teleshikues, ishim me kryebashkiaken e Shkodrës, zonjën Voltana Ademi. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ju kujtoj se i Ftuari vjen sërish javën tjetër. Deri atëherë bashkë mirupafshim. Unë jam Endri Xhafon dhe ju keni mundësi të ndiqni programin i Ftuarit çdo të martë të njëjtën në orën 20 për të parë të gjitha videot e i Ftuarit, klikoni në subscribe këtu poshtë.